734 biznese kanë aplikuar për një vlerë kreditimi në 7 miliardë 945 milion për garancinë sovrane 1 deri në datën 15 qershor dhe janë aprovuar 491 aplikime. Ministra e Financave dhe Ekonomisë Anila Denaj në kuadër të turit të saj të komunikimeve të drejtpërdrejta me biznesin u ndal në Laç në një nga bizneset fason përfituese të garancisë sovrane 1 për 1.800 punonjës të saj. Përse të mos kthejnë syt nga Shqipëria për prodhime made in Albania. Kjo kërkon kurajo, kërkon dhe mbështetje. Dhe në aspektin e financës, një mbështetje shumë e rëndësishme është garancia e dy sovrane, sepse për shumë nga bizneset, zgjerimi i pajisjeve apo i lëndës parë nuk mund të bëhet me munges likuiditeti. Ajo bëhet kur ke një ndim kapitale ose nga partner ose nga banka. Dhe banka në momentet të tila ka rrezikshmërinë e vet. Ka mundësi të tërhiqet, por në qoftë se ka shtetin si garant, mund të jepet edhe në raportin tuaj me interes zero si garancinë e parë ose interes më të reduktuar. Ministra Denaj, gjatë bashkëbisedimit me të theksoi rëndësinë e investimeve në teknologji që mund të sigurohet përmes garancisë sovrane 2. Sipas ministres Denaj, këto produkte që tregtohen made in Albania prej vitesh kanë dilemën të qëndrojnë fason apo të prodhojnë. Investime në makineri të tilla, të cilat rrisin produktivitetin, ju bëjnë edhe më konkurues, po ju rrisin bazën e prodhimit. Kjo garanci e dytë do të jetë një ndim shumë e mirë. Këto produkte tregojnë Made in Albania, produkt i atij promovimi të kësaj industrie e cila prej vitesh ka dilemën, do rri fason apo do prodhoj. Ndoshta është një moment i mirë që produktin Made in Albania në këto prodhime dhe në shumë prodhime tjera që industria fason sot në Shqipëri po realizon, ta shikoj të lidhur me prodhimin. Në mbyllje, ministra Denaj tha se shpresohet që të punësohen sa më shumë shqiptar ku produkti Made in Albania jo vetëm të çepet, por të prodhohet, dizenjohet dhe të vendoset në të gjithë hallkën e zinxhirit.